Tha, më është ju, është në zori. Ky është në zori. Qa do pishë. Qarë tipi, më dhe. Qa po? Ishe të shtëpi, shkova pak stërvitje, po dhe ishte ke shtëpia. Doni të gjithë free Mojsia. Ja, më dish. E kam pas se kish i ta leshin, ai Alban Piçka kishte hapë si muhabet. Po i thash mos i trego kujt, e do tha. Albani tha, Albani tha, nuk e di tha që ka ndodhë, tha. Po s'ka qa më burre. Na bune me raku Mojsi. Po spioni o bish, qa pret o bish, qa ba spioni? Po që të thanë polici për shumë? Po si që më putën domë, që dhe si është situata, tha. Po për mu të pyetën? Për pyetën për të tonë, me morin telefonin. Edhe për mua? Jo për ty, jo më bish, se nuk të njohin në Amerikë o bish. A i the aty në agentave që është njoni është rrezikshëm. Për po janë të rrezikshëm këto më borë. Këto të rrezikshëm janë edhe Xhnazari vetëm në internet. Por s'ka byr tjetri me gre pushk, rrit të cingru si zog. Unë s'merrem më nxia. Jo se më kanë bërë gjë, më kanë lënë janë 90 ditë derisa dal përfundimtare atje. Edhe Do me thonë, je kështu me, je me detyrim paraqitje. Jo detyrim paraqitje, kam shku në gjyq atje, është proces gjyqësor 90 ditë. E qa gjyqi më Mojsi, ti s'ke punë e kësën për gjyqi. Në si që bish kishin shku të thanë ka me pra njerëz e bish. Po unë ke shtëpia ime apo. Po pse bo si terrorist në internet? A di si se të marrin për bazë të fjallë? E di, po të marrin edhe për bazë tjetri që ka shkaktu A di se në Kosovë, o Mojsi, në Kosovë, po ta shash tjetrin në interneti, Po, me bo kallëzim fusin më. Është e vërtet. Po me bo në rregull, rri këtu tani, po mos ndërprit. Jo, Po me të përndjek njëtri, tjetri me bo plane, sa dënohesh? Po dënohesh, mund të marrësh Për një përjetshëm, a bish. Jo, më për o Por është në shtëpi këtu në Florida burgim përjetshëm. Burgimi përjetshëm Mojsi pa vepra, pa Po mirë e din atë arti çka ka telefoni. Unë s'di gjë më vllai. Nuk flas unë punë shteti. Nuk fut Nuk jam polic o vllai. Pavarësisht jam punoj shteti rë. Po. Unë nuk jam polic o vllai. Po më vërtet, ti punoj shteti, si ka mundësi që erdhën ato të marrë? Po të arrestojnë o shoku, të arrestojnë edhe Donald Trump o vllai. Po, e krujtë. Jo pak, po të bani kush kallëzim penal, e zi. Donald Trumpit si afrohen do të as ke makina. Nga? A ti? Po në në motë për veshë, e kanë shumë Brooklyn në gjyq, bish. Donald Trump si afrohen do të ke makina. Ke makina si afrohen do me... Me rëp të motën e ka shku vetë në Brooklyn për veshë, drejt e para gjyqtarit. Vetë mund të shkoj ai, po me shku me e marrë ata s'shkon. Rëp të motën me të marrë, për veshë. Edhe me rregull o Mojsi ty, me sa di unë nga ligji, kur nuk je i rrezikshëm, sjellin i Kush është i rrezikshëm o vllai? Unë kam 14 vjet nuk jam dënuar asnjëherë aty. Po, pra, ti s'quhesh i rrezikshëm dhe me rregull. Unë aty o Nazari kam edhe mbrojtje nga FBI-ja për gjë pak arkish. Kam mbrojtje për 33 vjet nga FBI-ja. 33 vjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata më detyrohen mu, jo unë aty. Edhe kaq. Unë o bish s'kam spionu njerëzit. Ata kanë marrë telefonin, kanë nxjerr mesazhet, meme, gjitha, si ka qenë ngjarja, kush ka kërcënu, pse shkoi situata këtu, edhe kush më ka fut mu, ja ka fut vetes. E marrë filmi. E nuk du me zgjat më bish. Pastaj kush nuk ka burr me tërheq gishtin, rrit si ngrën si zog. Unë s'merrem as me plaka, as me meme, as me fëmijë, as me gra, as me asnjë njeri. Unë e kam punë me burrë Olc Nazari. O Mojsi, muhabeti është se në TikTok duhet me mundu. Qarë llumi jeni. Bravo, jena llumi ne, po ti të na po, vllai. Muhabeti është se këtu jena me bona i gallat, me një mune i rrë. Jo, jo, këtu janë grupe, jo, jo, këtu janë grupe sindikatash terroriste, dhunus, përdhunus fëmish, pedofila, Grupe terroriste, është thotë këtë. Po, po, por atë motën. Por se dalin gjanat, orti, ka herë përfiton Olc Nazari, të lutem mos ndërpret më burra atje. Po, s'po Ka herë, ka herë, Olc Nazari, ka herë përfitojnë njerëzit që nuk shkon kush atje mi u bë denoncim. A kupton? Po ta kërcënosh njërin në Amerikë, edhe siç ka përmend ai karikatorin, unë karikatorin i shkova para hotelit, ja fos në byth, ai nuk doli. Jo? Edhe S'kena nevojë, po flasim për unë e ti, s'kena nevojë. Je, brava. Të përmenish karikatore këto, të përmenish situata që i ka mbyllë FBI-ja, të përzish në punë të uja këto të qinë byth, a kupton? Ti banditi. Nuk e di cili bandit je, po nëse i vërteti më rrosh bolet, ti banditi tjetër më hëngsh karin. Dy bandita. Tani më Unë nuk jam si puna jote që të rrejnë me lekër. Mu nuk rrejnë me lekër. As ma si gjë. Unë jam rregull e shoku, jam në shtëpi teme, në punë teme. Kush ka bole tërheq gisht o vllai. Unë s'di tjetër. Unë nuk di çuf çuf. Ta i bëjnë për internet o vllai. Për me marrë një audiencë. Unë s'kam nevojë për audiencë. Se unë kam qenë më i famshmi në Shqipëni, s'kam qenë kurrë i famshëm, s'ma kari as për famë. Rëpt e motrën e mbyll shtesh e s'më rrot kari TikTok-u. Lek kam fitu, po 300.000 dollar kam fitu për 3 muaj e gjysmë. Kjo s'është më muhabet, kjo TikToku nuk është më muhabet fame, kjo shika drogë është. Jo, jo, kjo nuk është drogë, kjo janë manjak seksuale xia që duan të bllokojnë fjalën e lirë për ca njerëz, o Olsi Nazari, fjala e lirë e ka vulos Departamenti i Shtetit Amerikan, thot nuk e dhunon kush se shkon në burgim përjetshëm. Ta duan të marrin fjalën e lirë me zor ta dhunojnë. Tu nuk e dhunon dot kush. A kupton, se si ha ku i kari që shkruan ti ose unë. Tu dush me e tregu, me marrë armën me gjujt. Burra që janë burr nuk merren as me meme, as me shkërdhata, as me spiuna, që disa për spiunë unë di mi marrë telefonin edhe babales nga burgor, si telefonoj policinë Olsi Nazari. Po Edhe po se kam bërë. Po se kam bërë Olsi Nazari se ka. Ata telefonoj tash Angli. Po pse me ja marr babales? Po a pave që shishi të fol ti me Albanin se më merdhen do meme. Qa fol? Shifni hallet tuja vllai. Qa po fol? Ore zi e di edhe unë, them është njeri i dhunshëm, Po, vlla, nuk di mirë psikologjikisht nga se njeri, është burgaxhi. Kisha në gjuhë që ti ke ra. Hiq telefonin o vllai, po s'ja u kam bërë edhe kur jam Po vlla. Unë s'merrem me spiunllik o vllai, unë e kam burr me burr. A do m'leshi, a do m'leshi sekondë sas? Kisha në gjuhë vllai, Albanin që kishte thonë e kanë kap Moisin. Edhe e pyeta, e shoh ça u bë. Pastaj kishte dalë të sha, ti babale më ke kërku falje, a kupton? Sha ke edhe ti, sha ka dhe Olçi, sha keni krejt jurë. Jo, unë s'kam sha edhe s'do shaj kur. Jo, rëp të modin ke sha, po. hajde, po. S'kam sha. Okej, nuk ke sha, fiton ti. Nuk, unë nuk kam shajt kurrë njeri edhe nuk shaj o Mesi. Tani ti do që të shaj unë, po të them nuk kam shajt, ti thu ke shajt. Okej, mos si thosh ti. Okej, Po jo, mua jo, është kështu. jo, jo, nuk ke sha, okej, fiton ti. Muhabeti është këtu Mesi. Ne këtu në TikTok jena për Ne, një sekond, një sekond. Shive, London Police ta marrë direkt se do me në gjuhë ti, se e kam Po, mirë, se international. s'është ndonjë A do me në gjuhë si heqë telefoni? Po A do me në Mesi, gjuhë? kjo gjë që Po, thu ti, gjë ti. Kjo gjë që thu Prit, ti, prit, një sekond. Prit, gjë gjuhë, që thu gjuhë. ti- Gjuhë, gjuhë. A do me në gjuhë me heq telefonin live? Por vlla, kjo gjë që thu A ti do e me bo, gjuhë? e bove i kalamamën. Po s'kam desh me e bo, jo ma keni bo ju mua, a do me në gjuhë, më vllai? Këtë gjë A e do me bove i gjuhë? kalamamën, Mesi. Jo, a do me Këtë gjë e gjuhë? bove i kalamamën. Po, muhabeti është s'janë gjona këto më u bo, shoh. Se ne jena burra. Mos e lejo këtë pjesë me ul shokët thot Semi Dubai. Ty Semi Dubai që të shkrujt atë, ty të erdha ke shtëpia. Le tani, o Ha? Mesi, tani o Ti, sa vlla, ne hyjmë ti tani bashkë. sheta ty të erdha ke hoteli, ti je spion pederast, ti je pill mashkull, ty O, të Mesi. shoh në O Mesi. Vjen ves në gojë të foskarit, ka shirë, O Mesi, po mos u ka ndrysh. shisha. Aha. O Mesi. Jam të qetësu ty. Po jo, a do rrim të bëjmë Bravo. muhabet bashkë. Jo, atëherë bëni mute pra mos le pidha me komentu për mua keq. Por vllai, nuk E, nuk ka të komentove as komentu nuk kur. shajti, as nuk ofendove. Okej. Sa mos e lëmë E na ka thonë sha mos Radio e- Malësia, e ka sha Guqe, e ka sha Shat vllai. Berri. Edhe ala janë gjallë ata, Do ata flasim, kanë mbaruar flasim hobi. tjetër. Po tani a e ke mbyll këtë muhabet, vlla? A e ke sqaru, a e ke lënë dorë të shtetit punët? Çka Por, ke? jo, unë i kam shku ke hoteli, nuk ka përgjigjaj. Po e, nuk e di. Rëp, unë i kam shku ke hoteli, sa përgjigjaj. Tani, a Edhe, do- a e do ti, rrim- a do rrim edhe bëjmë videon muhabet? që ka sha me nana Alex Vishën, ja kam shu Alex. Po vllai, po pse E nuk merr, e bëjmë tani gjithë s'di emrat çfarë me e bë, çfarë mbajt e sober. Ne, Ma çove live-in mua. nëse. Fillon ai muhabet tjetër. Ama ma çove live-in. Fillo po muhabet tjetër, po muhabet konkrete çat kanë ndodhur. Le këty ai ai. Ç'pun Po si gjas kanë edhe xhia, tani pres. A je mirë, shok? Po ti, unë xhia kam vlezit mi, kush është burr, tërheq gisht. Për vlezit e tu. Le burr. Kush është burr tërheq gisht, kur nuk Po, ke më byth me tërheq ta, Po, më vetë po po Nuk për futet- internet. Gjë që nuk futet familja këtu me si, as vëllezërit. O familjen time s'ka pjellë nane si i vras 40 mashkuj për i Po ditë. o, s'futet familja këtu, o vëlla, ç'pun S'ka ka? pjellë nane që familjen time. Po mu jer, vinet më takojnë kush është Po burr. Jo, me si ç'pun ka? Ne për Ç'pun shtepe ka pallate, familja këtu, o vëlla, po ç'pun ka familja në TikTok, o vëlla? po a jena të folun e ti pra, A unë e kena ti. hy unë e ti këtu. Unë e ti, o vëlla, unë e ti, ky, Ky vëlla im me ty. ja ta tregoj unë, Po, ja se në gjë pra. Tani do në Po, gjë. se po, Se ti kena edhe në të na budallë pret o këtu. vëlla. Tani a do me ngjua ti gorti. A do më bëni pyetje, a do me ngju? Flas edhe unë, vëlla, se ti vetëm Fol, ti. okej, Thash, fol, fol. Ç'pun ka vëllai jot edhe vëllai im? Po si kena- punë s'ka, vëlla jem as vëllai kërkuj se unë Jena vëlla tjetër budallë, ja kam shtu ja rraf në shpulla, po s'punë Po, s'ka punë. po se jena në të dy budallë këtu flasim, zihena, pajtohena. Jo, unë jam rregull është shumë. Unë Po, jam po ta, rregull. po ta ze si Unë jam rregull. Ai, Po, ai. rregull je ti, më Gjë, shumë gjë se tani. Gjë, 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 gjë. Një sekond. Unë aty Olc Nazari jam rregull. Unë nuk kam shku ku i ke live, ja ti nuk lejohet as me shkru kur jam unë live me një tjetër se qot provokimi tre. Jo, Unë Olc vlla, i Nazari- shkruajti ke unë, nuk shkruajti ke ty. Jo, jo, as ke ti nuk lejohet fare kur jam në komunikim me ty, se qot personi i tretë, nuk lejohet fare. Se është i smun mendor ai, edhe ka dal me smunje të keqe, ai ka smunje As të keqe. nuk unë e kam shajti, pa- as nuk të ofendove, as nuk Edhe, flasim, edhe kaq o vlla. Ja ta them unë tani ty. A As është nuk lejohet Gucci? me e përmend, vlla, kur kur. Ore, ai e këto tjerë. A ishte Gucci, e shau, e Ja, degenerate, ku gjena ne me Gucci? Le Gucci, po I, Gucci është a shau shat Po ç'na merri, i. duhet, po ç'na A duhet? ka sha banditi 6 muaj rresht, O, vllai. iku. Se ky ju jep lek mos me sha, mu nuk Mirë, ma o ka Mojsi, i për lek e o kërkuj. Mojsi, A kupton? pse e ke shajt ti, do të thotë që ta shaj edhe unë? Jo, s'tash. Po ha, pra, po se cili e sha, po se cili ma Po, përgjithësi. se kush, jo se kam sha, më ka sha ai mu, më ka sha mu ai Se kly, unë i cili- kam të gjitha memet kur shkon të shkruajt ai. Se Edhe cili- mesazhet, se cili edhe ka ma shku duke përgjithësi shku mi në të shtëpi, vlla. mi në shtëpi më Beçigan, o Olc Nazari, unë di me thani gjë, te erdha si burr para shtëpisë, nuk dole. Shiku i ke mesazhet, nuk doli si pell, rreto Ja, kërcënu, si flet ti, po si flet serioze, po pjedhi kari kot. Ore, ja serioz, ja ta them serioz, prej tre këtu. Flet serioze. Gjeve, a kupton, unë jam shtu, numrin semit ashtu, i tu më kërku mu, hajde më tako, thot, nuk kam me gjë me ty, thot, nuk e di për që të fol, se ky s'ka bë, thot. E kupton, këtë e ka dhe Po, policia, po, njeriu, i kam thënë, dilem tako, Gjë, gjë. s'ke byth me më tregu, Gjë këtu më si. edhe, unë aty nuk Po, merrem Mesi, Olc Nazari. Një sekond, një Mu sekond. më vje keq, Okej, atë- për shatë mirushin, se atë- mirë e keq, e futi nga tres, e do ketë pasojë të mëdha që janë mërzit çuna të tjerë. Ata Edhe shoku, kaq, kaq. ata shoku i minut. Urdhër. Flasim qetë, se jena për fol qetë, s'kena nevojë as me mu kap asgjë. Urdhër. Po vlla. Nuk e di unë se si i keni këto ju, po nuk të vje kush ti hajde ti më thu, mu hajde se jam këtu. So, s'jam Po, për a ta tha pra, shoku, a Po tha. vlla, ti mu më Po, ka tha, kur po, ke mundësi. Ti mari pra Kur njani kam lek mundësi. vjet më zhuje mu kush ka bole. Unë në qytet ku dua, ku do me dal tash? O, Ure, o, Olc mersi. Nazari, Me Po Nuk kamera. ka lidhje mërse, nuk ka lidhje Ku mërse. do me dal Olc Nazari tash me kamera hapër? Po s'ka lidhje Ku mërse do? tjetri. Më thuj mu një vend ka Olc Nazari e del O, Moisi më do. ti, Atëherë pra, Dikush. Atëherë get away from my video Po, live, vllai, get a do away ngjosh from një my minutë? chat, get Ti away s'flas where I në am, fol. get away. Se do të shim mbyth kaq. Get Po, Moisi. away from my O, video Moisi, live. do flasim 2 minuta. Ai, do më prit, shoh. prit. Prit, Po, prit. po, Jo, gjë do qa ngjosh po ti. ti tu fol gjysore, të flas edhe unë. Jo, do ngjosh ti Olc Nazari, do ngjosh. Po ti je burr për i që ti për do kanë plan ngjosh. me të kap o Moisi, nuk merret me ty fare. Kur i vjen momenti, maro punë. Bravo, kur i ke momentin, edhe Po, ta shoh. tani- Tani tani shifin tjetër- Gjo Gucci. Ona 22 vjeçe. Në Pika Kosovë. me ti kam vlla, se s'di. Jo, ti nuk ik prej live-it në motra Olc Nazari. Se unë nuk kam me ty. Jo, si t'ka shkruar se do Po, bësh Moisi, një po jo, ose do mos ngjash. më Gucci, s'ku kam unë me Gucci me ty. Atëherë pra Olc Nazari, mos le njerëz duke më sha mu. Nuk ka shajt kush, nuk ka shajt kush. Okej, ngjoshit disi. Po jo, vlla, jo, se s'pun kam me ngjit Gucci, ta kam fiks zonën. Nuk kam punë me gjuhë as tjetrin, as tjetrin, se çfarë bëjnë. Privat, vlla, gjonat private, janë private. Nuk më duhet mu private, vlla. Si Qa ta ke fol? Qa ke fol ti me mu privat, atë ka dalë në i gjë, Moisi? Po s'ke s'ke me nxjerr, se s'ka mas i gjatë keqe. E, Po, te mo. vlla, atë ka dalë në i Jo, gjë. s'ke s'ke me nxjerr, nxjerr. Në Po, anë e qa po mundën me nëse Si ja mund nëse kam thënë ai Po gjatë s'me keqe. mund më vlla, qa fol flet më mu, dikush O ti Krasniqi, ty ta shi, kurve në ty Krasniqi, po ti e pa Kështu që, fotografi, o terrorist. s'kena Unë jam baba jet, unë jam baba i fjalës lirë, unë quhem Moisi Doda, jam nga Mirdita, jetoj në Miami, kush ka motrë shqir, më del përpara më takon. Kaq, unë nuk merrem me pidha. A kupton? Çdo mesazh si ja ka shu ky, duke fillu prej Kel Parubi e do video si mi ka shu vet, i ka policia tani spion pederast si puna atij. Edhe i video me kokainë se ka shu Mirosh Po, Buga, Moisi, këto mua do ta bete, nxjerr edhe Moisi, këtë, jo, do ta Moisi. nxjerr edhe këtë. O Moisi. Ka marrë më qafë ca shok të vet. Iga Ka marrë Moisi më qafë ca ku shok të zotin vet. madh, iga se s'du të tas. Jo, jo, do ta nxjerr edhe qëta se ma Iga, ke po shumë ti qafoj. virus. Po qa thua për privati, privati, nëse jena muhabete, këta janë muhabete femrash o vllai, qa flasim privati, flasim në live. Në live o vlla flit kur të bie muhabeti për live, flit live, po jo qa ke fol ti ç'm duhet mua vlla. Ta çoj live-in kot. Me u marrë tani me hadhë. Unë ta pranova live me të pyeta je mirë, a ke dalë ka burgu, a jem rregull, në rregull, shnat, ç'mu kam unë vlla, si si harrojeni, bëjeni çfarë doni, çfarë ju doj zemra. Mu kush më respekton do ta respektoj vlla, pas probleme me gjithë botën, nëse mu më respektoj, e respektoj shumë. S'më intereson me çin ka probleme, me çin s'ka probleme. Po s'më respektove, ti në punë tate, unë punë time, shnat vlla, s'jam unë këtu, as me u shajt, as me u zon, as me u kap. Se jena në TikTok, si jena këtu për të bos gangsterin. Gangsterat janë punë të vetë. Shpun kam unë vlla tani ka respektu tjetër, respektoj. S'kam ka ti hiki, apo do. Respekt është respekt. Në TikTok nuk zgjidhet asgjë. Në TikTok hyhet me kalu kohën, me bu nej muhabet, me shty orën kur jena të lirë, kur s'kena punë, me kalu kohën me shok të mirë, jo, qa boni ky, qa tha ai, po ç'a interesore, po. Unë, kur bëj shaka, bëj shaka me profesorin, bëj shaka kur e kam profesorin këtu, vlla, bëj shaka me Semin, kur e kam Semin këtu, më gacmoj, gacmoj, llafi, gjo, po se kaloj cakun, kur, as me tjetrin, as me tjetrin. Ç'pun kam unë, vlla, tani, muhabete këtu s'janë për mua, vlla, nuk ekzistojnë këto, në imagjinatën time se ekzistojnë këto gjona. As me u shajt në TikTok, as i gjo, se veç shak me bo, se kena hyje, kena ngec, na njofin ka 15 vjetë që na njofin, na ngec, na futën, na futën në Instagram, ja kam, ma ka borxhi shoku im, po s'ka naj gjo. Po, unë s'du që të dal nga vetja, vllai, as nuk du që të bëj gjona që ul kokën time, ul kokën e fëmisë tim, ul kokën e babës tim, kupton? S'kam qef që nesër kur të rritet fëmia im të bëhet 15 vjeç t'i thënë tjerë djali atij të legenit, kupton? Kam qef të paktën dalim me kokën lart. Mos kollaj është më po djali keq, kollaj është më Po vlla. Live me shumë njerëz me këto lloj muhabetesh është pak fare, prishët. Unë ja pranova, unë s'desha me pranu, se që atë ditë që më provokove me atë fjalën, jo kështu, jo ashtu, s'kam pas qef, po ja pranova, nga që tha kam qenë mrend, me burg kam bërë 7 vjet se ja uroj njeriu, të kupton. Secili haqet e veta do t'i laj këtë ditë, po burgun se harroj kujt, se ja uroj asnjonit. Po se qa ke hy në hak, se qa të kanë hy në hak, të gjithë do t'i lajnë këtë mos sot nesër, Allah. Po burgun s'ja uroj njeriu se kam bo vetë jetën më të bukur timen nga 20 deri në 30 e kam kalu në burgje. Kështu që s'ja uroj kujt asnjonit. As edhe më atë që e kam më inat edhe atij s'ja uroj burgun. Nëse ka mundësi bëj timen, po në burg se du asnjeri vllai. Në burg jena rrit ne, s'ja urojmë dot. O mafje, të rrit zotin. Nuk ja urojmë kujt burgun se si jena për këtë punë. Jena knaq në për burgje. Po si s'po hynë e njonit bëjnë një muhabet qetësisht. O, për qa marrë me në të Nazari, thot Astriti. O Astrit, unë s'ma men për asi gjo. O Astriti. O Astrit, ti në qoftë se kena i dyshim, si dhe mamin të ta qim. Po pate dyshim, si dhe mamin të ta qim. Të të bëhem daja jot, o djalë trim. Ua ver. Edhe babën, e kena lënë legjend këtë edhe babën. Për po kena qenë të ri atëherë. Tani s'bëjmë kështu kardhiqesh. Lëpiesh, thot, Alush Çukari, të qifsha motrën goje. Lëpiesh ti er pjellë motrës, unë s'i lëpijem kujt, mu kush më respektoj, e respektoj, deri në vdekje. S'ja haj dot respektin njerëzve, ata që më respektojnë. S'jam si, si ju kurva që shkoni i herë këtu, i herë atje, i herë atje. Do të qifsha motrën pjellë. Unë njësoj jam, si këtu, si atje, si atje, si atje. Kupton?